Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kuroni diabetin dhe obezitetin, këto janë frutat që bëjnë mrekulli për shëndetin. Frutat me bërtham si nektarinat, kumbullat dhe pjeshkat janë dërmë të rekomanduarat kundër diabetit, ishemis dhe obezitetit. Ekspertët thonë se këto fruta përmbajnë disa përbërës të cilët janë shumë efikase kundër sindromës metabolike ku përfshihen, inflamacioni dhe obeziteti. Këto të dyja përbëjnë piknise e shumë së mundjeve serioze dhe të rezikshme. Qfar është sindroma metabolike? Sindroma metabolike është një përbërje gjërë faktorësh dhe qëregullimesh të Shëndetësore. Këtu përfshiet nivelli i lartë i gjakut, tensioni i lartë, depozita të mëdha djarmore në zonën e belit dhe kolesteroli i lartë. Të gjitha këto së bashku dhe veçmas rrisin ndjeshëm reziku në shfaqjes së diabetit, atakut në zemër dhe ishemisë. Roli i kumbullave, pjeshkave dhe nektarinave kundër sindromës metabolike. Si pas ekspertove, frutat me bërtham ka një armë sekrete kundër kësaj sindrome. Bët fjalë për disa përbërës bioaktiv dhe antioksidant që luftojnë këtë sindrom në nivel qelizor. Këto përbërës kanë gjithashtu aftësin të ulin nivelin e kolesterolit të keqë që ka lidhjet të drejt për drejt me së mundjet kardiovaskulare se cili prej përbërzve unik të këtyre frutave shërnjestron nivellet të ndryshme që lizore dhe punojnë në frontet të ndryshme për të luftuar së mundjet si diabeti, inflamacionja apo së mundjet kardiovaskulare. Pieshkët Një pjeshk ofron 68 kalori dhe është një nga më të mirat, jo vetëm përronin nga pesha, por edhe për shëndetin. Ajo përmban shumë pak indyrna të ngopura, kolesterol dhe sodyum. Pjeshka është e pasur me fiber, vitamin A, një acin, kalium dhe vitamin C. Antioxidantët e këpjeshka luftojnë radikalet e lira të cilat janë zitës të sindromës metabolike. Kumbullat Një kumbull ofron 30 kalori. Ajo është një burimi pasur i vitaminës C. KA, antioksidantëve si dhe fibrës dhe kaliumit. Ngrënja e tre racioneve ditore me kumbula ullë reziku e shumë së mundjeve serioze. Nektarinat Nektarinat janë ideale për rënjën nga pesha, ato janë të pasura me fiber, vitamin A, niacin, kalium dhe vitaminë C dhe rekomandohen të konsumohen regullisht jo vetëm për tretjen, por edhe imunitetin. Cilat janë frutat më të mira për të konsumuar me stomak bosh, për të humbur pesh dhe një sistem tretës në form të shkëllqyër. Grënja frutave në mëngjes është mënyra më e mirë për të një ditën. Një gjë e tilë do të ndimoj të keni një mëndjit të këthjelët, por edhe të humbis një pesh dhe të keni një sistem tretës në form të shkëllqyër. Frutat janë të pasura me vitamina dhe minerale të tepër të nevojshme për organismin. Përthithja maksimale e këtyre ushqyësve është e gjitha në varsit të kohës të ngrënjës të frutave. Si pas studimeve më të fundit, frutat nuk duen ngrën pas vakteve, por me stomak bosh. Të dhëna shkënsore të regojnë se ngrënja frutave me stomak bosh luan një rol madhorë, në detoksikimin e sistemit të qërnit energjik dhe përënjën në pesh. Qëfar ndodhë në sahani fruta pas buke? Fruti duhet të jetë ushqimi më i rëndësishëm për një riun. Nëse ju ke një ngrën ushqim bashk me dy feta buk dhe më pas hani fruta, nuk do të mirë një vlera ushqimore të tyre. Fruti nuk arrin do të në stomak në kohë, sepse pengohet nga ushqimi që keni konsumuar më parë. Kështisohet si buka, ashtu edhe frutat fermentohen në stomak dhe transformohen në acid. Në momentin që fruti bie në kontakt me ushqimin dhe lëngjet tretës dhe në stomak, e gjith masa ushqimore prishet, nëse frutat i hani në mëngjes dhe esëll, do të përfitoni shumë dhe direkt për tyre fruta që mund të ha një esë dhe të merë një më të mirën për i tyre. Kivi Kivi është një burim i shkëllqyër magnezi, kaliumi, vitamine e dhe fiber. A i përmban dy fish vitamin C në krahastime portokalin. Mola Mola mund të përmbaj më pak vitamin C, por ajo ka shumë antioksidant dhe flavonoid që përmirësojnë aktivitetin e vitaminës C. Lule shtrydhet Lule shtrydhet janë një frut mbrojtës për organismin. Ato përmbajnë sasti të jarëzakonshme të antioksidantëve që mbrojnë organismin nga tumoret, blokimi enëve të gjaku dhe radikalit e lira. Portokalli Portokalli një si i lach më jëmbëllë, Si pas të dhënave, ngronja e 2 dhe në 4 portokalleve në ditë mba në largë bakteret, ull kolesterolin, parendalon formimin e gurëve në veshka. Fiqt, kur konsumohen në mëngjes, fiqt që të sojnë organismin, japin energji dhe ofrojnë vetëm më mbëllësi naturale, lehtësisht të përthithshme nga trupi njëriutë. Konsumimi i fichve në mëngjes shërben edhe si regulues dhe stabilizues i presionit të gjakut për aktivitetet e ditës në vijim. Shalqini Fruti që shuan nejtjen më shumë se qdo frut tjetër. Shalqini përbëhen nga 92% duj dhe është më i dobishëm për sistemin imunitar. Të dhëna të regojnë se kjo frut përmban gjithashtu edhe antioksidant të dobishëm, vitamin C dhe kalium. Shumë persona e preferojnë shalqinin të shoqëruar me djath për më shumë shije. Këto janë frutat më të mira për të rënë në pesh. Studimet kanë të reguar se frutat e pasura me flavonoide janë shumë të mira për të humbur pesh. Flavonoidet janë substanca speciale që u japin këtyre frutave dhe njërën e kuqa apo vjallës. Qërshit, këto fruta i bëjnë mirë zemrës, por edhe ndimojnë për rënjë në peshë, të dhënat konfirmojnë se njërës si që hanë më shumë qërshi, në një prerjuth prej tre muesh gëzojnë 9% më pak masë dhja more sa ata që nuk i konsumojnë këto fruta. Frutat e pyllit, Boronicat, qërshit, manaferat, frutat e tira përmbajnë polifenol të cilët ndalojnë formimin e masës diamore. Tre racione ditore me këto fruta ndalojnë formimin e qelizave diamore me 73%. Mollët e kuqe Mollët e kuqe përmbajnë shumë fiber dhe antioksidant. Studimet kanë treguar se konsumi i fibrës Së mollës ullë në masën shumë masë në trup. Shalqini Konsumimi i shalqinit përmjërson profilin e lipideve dhe nga dalëson akumulimin e dhjamit. Pavarësisht sheqerit, shalqini ofron shumë vlera shëndetësore. Pieshkët, kumbullat dhe nektarinat Si pas të dhënave kumbullat, pieshkët dhe nektarinat, parandalojnë sindromën metabolike e cila shpalostet me një mas të madhe dhjamore në zonën e belit. Këto fruta me bërtham përmbajnë substancat të fuqishme që pengojnë aktivizimin e geneve të indyrës, për më te për ato përmbajnë sasine më të pakët të sheqerit. Këto fruta gjende në treg regullisht dhe mundësojnë ndjekin e një regjimi të shëndet që mushimorë, në përmjet këtyre frutave të shëndechme dhe konsumit të regu ditor, njëri ju mund të parendaloj akumulimin e masave dhe amore të cilat më pas i qeli në rrugën së mundjeve më të rezikshme si obeziteti dhe diabeti. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë videon në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.